erdh fundi. Veç mu i thon bye bye. I lumi ai që ka me ble. Se e kum lon, e kum pos për qefi, edhe për qefi me gjysë zemrë për u kalzoj që pelo që të ku është. Për pak sekunda keni me pos se çfarë kiri e ka marr gafi. Prej BMW-s çka kum bo. A kum marr më të mirë, a kum bo keq, a kum bo ju keni me kalzoj. Kështu që për herë të fundit për u tregoj se çfarë lam të mirë për ja boj BMW-s tem. Lam të mirë bisha gafit, lam të mirë. Do të kujtoj me mall. Wow, wow, wow. U rikthym pas disa dite këtu. Mrapa meje, ose për para njerë peshini gafin, po mrapa meje peshini Kimin edhe Benjaminin. Mrapa meje nuk peshini BMW-n, mo. Nuk është, jena në edukacionin e njëjtë, po jena me senet reja. Gafi është i ri. Është me teshat të reja, me flokët e reja. veç pilar kjo qesim Mercin dhe benzin. Veç mundoni me po, edhe domi ka dal dole mu afru me këqyrë se qa po na pret Merci dhe benzi. Qërni, muni me thonë gaf pse e ki ndru BMW-en, gaf pse e ki hek BMW-en, e ki pas shumë mirë, sa e ki regulu, sa e ki bo. Po kur t'i vje kismeti këqyrë sa Audi-a, sa BMW-a, sa Golfa, sa Sena janë, prap se prap, i erdhë kismeti me marë Mercedesin. Motra jam kalzon drejt diçka. Arna. A ku mbo mirë që e ku mek BMW-en që e ku marë Mercedesin? Kjeri na u ka dhim kredve, BMW-a që e ke dhonë, po... Ma, më zonë, ku janë me kajtë? Cabrio Benzi është shumë, shumë më i mirë. Pritë më se kalzove modelin që o Cabrio që apë që e kalzoj. Ska lidhje, hajtë më se kalzoj, ska lidhje. Që ku e kena, Mercedesin mund është me qitë. Ky është Mercedes-Benz E350 Coupe Cabrio. Na kanë bo gati, ja kanë bo gati grafit për qefi. Dijeni që është ekstra i garantum. Së mos t'i shkon, ty besë kisha marrë. Më kanë thonë që është i garantum, më kanë lënë kohë me shku, me këshyrë, të mekaniki, ku do që kom pasë që funë, mu siguru se është kjeri gjendje të regullë tani me marrë. BMW në kumë dhonë gjendje perfekte, e dini edhe vetë se që akumë bonat BMW, po jertë kismeti me marrë një Benz. Gafi dhe Benzi i ti. E gafi, në cilin vend jena? Në cilin vend jena? Jena në Prishtin, rrugës për Lipjan, te autosaloni e ndriti. Një dhe i vetmi, më i forti, më i mirë dhe më i bukri, me vetura ekskluzive. Hajde, Kimi dhe Benjamin, hyp një umrapa, unë e pojbi për para pedezit tja dem, neve i njizona të dalë piktuit, se u ka kry. Qdo sen, me marveshje, me ndrim, me qëndrim, me krejt. Ta është vesh në kamet, me hyp, edhe me tja shkel gaz, me dalë piktuit, edhe vesh me shiju benzin. Ke benzin, ke botën. Shumë i fort, e? Ajë ta këshyrim me të parën u dhe zmet. Ej, diçka pre sopre, diçka s'ka zhurmë. Kismet, pizotit, don't buy straight pipe. Coming soon. Bye bye, shimi, ha? Shikus të ndërruar, u rikthim pak me vlog tu. Disa skena, prapa skena tu i kop. Se që shpëna shini. Për para neve, kena matë fortin, matë modhin. Shqip Don Saliaj. A ka mund si një përshëndetje me dorë? Përshëndetje! S'po t'ngutë si ma shumë. Pastrusi për logë. Pastrusi i vendit, Ademi. Benjamini t'u i këqyrë story që shka ndalë, që shka kalo kjerin. Ekstrem fore. Ej, keni me po kogja një montaj të bukura. Hes një mropa se dalim na. Hes një mropa. Ndrojmë senet. Falzat një me na fal, ikëm. Kuk,
me Shqipdonin. Nëse se nifni Shqipdonin, duheni me ngjoft, është një pi editorve goxha të fort. Tu e kena Shqipdonin. Maestron. Aspekt. Maestron, tu ja incizu birollin, as di çka ka me kon. Uagaf! Ua u lodhë, be! Jo ti ja u lodhë! Që? E di që jeni tu prit me pa review, një kalcu komplet, po pa u po videoja jo. E, ma ne vjen review-i. E këshu një far background-ive që kena. Gëgja, gëgja një far background-i nojës që. Veç pe që tu shë do me thënë shumë nice po del. Qa përshë. E para meno me qatë ka merë se qatë del. Tana e ka merë, është. Është gjigante, pju thëm une që është san gjigante me thëmë. Ejo, përshëndetje gjithve, unë jam Gafi. U rikthy me videon e radhës që jeni, që e keni prit më së shumti korave të fundit, ku Gafi e ka bën ndryshim te makina e ti. Po pare se me fillu, me po çdo sen që kom ju të regu për këtë video, po du mi u lën juve me po videon se që ka bo Shqipdoni me editimet e ti, me kamerën e ti, super të famshme, dhe me talentin e ti që e ka të pas buluar. Ne se ka të zbulum, po unë e vëthëm të pas buluar. Atëherë për 2 sekunda, këshyre një se që ka bo. I just licked the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going to get me stuck. Okay, besoj që u ka pëlqy. Edhe për moment ja nisi një frymë e madhe ku s'po m'pëlqen hiç, po s'kemi çka më bë. Besoj që po është gjithçka në rregull. Shikues të nderuar, atëherë për këtë makinë mrapa që peshini, më herët ju tregova që është një Mercedes, e kom druve turën. Ky është një Mercedes Benz E350 coupe, gjithashtu edhe është model special cabrio. Do të thonë gjatë stinës së verës ky të kënaq. U kon arsyeja më e madhe që u kon cabrio dhe është shumë pak më i ri se BMW-ja e Gafit. Edhe për këtë arsye ku marr, e ka motorin 3.0 diesel me 265 kuaj fuqi. Është model facelift i dytit që me vitin që e ka, këto dritat përpara që pjashin i ka shumë më të reja se sa që e ka vitin, nuk e di arsyen pse, po besoj që ja ka ndru. Vesh ti e kishto syza se shumë pëdokna, serioz edhe pështot na kogja shumë Mercedesit, me këmish, edhe outfitin kom nisë me ndryshu, vesh pëse përvoziti Mercedes. Atëherë, Mercedesin peshini që është AMG line, do më thonë AMG paket. AMG nuk është në atë kuptimin e fjallës me motor, po veç look-in ose dokin e ka AMG. Edhe si shpeshini grillin e ka normale, po unë e kom desht, në fakt edhe po du, mi a bo grillin pan-amerikan me të zez, po nuk e din të ardhme edhe ndoshta ja bëj, po si shpeshini për momentin, që ka kom ndryshu, veç gjomin e shoferit dhe gjomat e, do më thonë, 4 copa që i kom onash, ja kum bot zeza, shpesoj që policia Kosovës kur të më she, ka me më thonë që a bo në gafja e mirë, në regull je vazhdo, me gjithë se nuk e thonë këtë sen, veç që ma shkrujnë një denim, ose njësia speciale, thotë, ka pe heki sa sti kena hek komplet gjomat me komplet kerin, me ta që me ta shkatru. Ta shpo mundoni me po pak prej offer, pak ma offer, që vetura është komplet në gjyre zez, edhe është i vitit 2013. Tabelat e veturës, pishini që i kumbo për pik qefit, kom prit do më thonë i kom porosit, diri sa më kan ardh, diri sa më kan bo. Veturën e kom une gati që një muj, edhe erdh koha mi u tregu vlo, krejt, qdo sen mi u tregu. Po ju, për këtë video, mi bo ma shumë se 5.000 lajka. Doni gjithë qysh ma shumë se 5.000 lajka mi bo. Fjallët i ka ta MGS, edhe peshin do me thonë që i ka me një dizajn shumë të bukur, edhe në gjyrë matë. Gjithashtu dhe frenimin për para e ka me ajer, ose disjet për para që i ka me ajer. Kameroni shi i madhë, sa ma shpetikim. Edhe gjithashtu i ka disë që do pëse gurtnet, frenim kër e bon të AMG-s. Felnet 19 që numër 19 i ka, edhe gumat i ka të Michelinit. Maskën për para i ka komplet të AMG-s, veç që të grillin që kum desht mi andru, edhe nuk e di a andru e jo, po do e këqyrim. Gjithashtu ka prej aty në merak që janë komplet kromi që është në vetur, për mja hek, mja bu me folje të zez, po edhe ato ku me menu, ku me ndryshu shumë senen këtë kërë, po ka dalë dole, ku mi u tregu edhe juve me video, gjdo video se qa ku me bo, sikur që që ku me bo në BMW, njët edhe për këto, me pas se që farë merak lije është Gafi.
Okej, shikues të ndëruar, jena mrapa makines të gafit. Peshini mrapa dhe mrapa është i kompletum, nuk kom nevoj kur gjoj ishmi shtu këti kjerit, e ka spoilerin e vogël, qyshe ka qef gafi, auspuat i ka të vetat, sharkat i ka për qefi. Do më thonë, është komplet model i faceliftit, se faceliftit dytë, do më thonë, qyshtu e kum ledzu të pakten. Shpresoj që se jam gabim, që se jam gabim, më korrigjom në komente, e di edhe unë tani se çfarë gabimi e kum thon te ju. Nuk e di më shumë çka më ju tregu, pos me qel kabrion edhe me pasë çyshe bën hapjen e kabrios, interiorin edhe komplet eksteriorin, do më thon pi u bjen me pa juve. Ke shikues të ndëruar, po hym rana edhe pe qelim kabrion veç për juve. Ta bëjmë mbylljen e derës edhe veç me një buton kabrioja i hap paspori dritarët gjitha. Me majt diku 20 sekonda mos gabofsha, fillon mu bo hapja e kabrios komplet. Po mund dëni edhe me vrejt. Se sa i bukur bohët, i bukur kjo është se është edhe me kabrio të mbyll, po kur hapët, bohët halama i bukur. Edhe tash fillon mi mbyll dritarët vet, automatikisht. Tani na e kena mundësin me një buton, mi hap të katërta dritare, pa pik problemi. Pishini që dyrt i ka kogja shumë të mdhaja, se veç dy dyr i ka, këto këni nuk i ka. Edhe mrena interiorin mundeni me vrejt, është komplet likur, ullësit i ka komplet likurës, edhe timoni i këti më pëlqen shumë, nuk e dija ka një model tjetër të ndryshme, pos me pos ato originalit AMG-s më zgabofsha, po edhe kështu po do këtë shumë bukur. Qofse pytni pse me një ndrusin e shpejtësive e ka aty, është automatik, që ky modeli do më thënë është me 265 që e ka ndrusin e shpejtësive aty. Për ndryshe, janë edhe dy modele tjera me 252.5 që e ka ndrusin e shpejtësive të dora, edhe me 306.5 që është me atë blu më zgabofsha e ka nalë të dora. E është i vetëmi ky me 265.5 që e ka me ndrusin e shpejtësive aty. Që po mundeni me vrejt edhe mrapa qysh do këtë. Normal mrapa është i ngusht pak, po gafit nuk i duhet një vetur ma shumë se për dy persona. Atër këtu i kena disa butona, këto janë për nxemjet e karikës, to janë për me fry mrapa shpinës, e ka shumë nisan interesant që nuk e kum po të asë një kërë, ndoshta të kretë gjitha kabrio tjera e kanë, po të kysë se kum po, këto janë për me të fry këtu, të qafa. Gjastines dimrit me qëtu të fry në dzet, edhe të nëzet komplet sedilja, po edhe qëtu të fry në dzet të qafa, momentin që e lëshon këtu. Këto i ka mrapa, do më thonë, këto dy ullëset mrapa i qonë të nalë që bashkëpja u tregoj, që momentin që shtypi butonin, përreni që këto dy i qonë të nalë, fryma gjatë rrugës mës mi pengu, për mas personave dhe për para. E ka butonin e sportit edhe mënyrës dëvozitje sport edhe me vozit komfort, gjithashtu e ka këto të senzorave mja nalë, e ka modën momentin që je në semafora ose je nalë në përkollon të nalët vetura vetë, e tjerë. Edhe këtu e ka navigacionin me Bluetooth e këto shumë sene tjera. Opcionit ndryshme ma shumë nuk ka. Edhe gafi këtu, ma shumë nuk po di qa mi u tregu. Vec se me marrë veturën e me t'ja fut gaz e me ta që 269. Okej, për ndryshe në qofse donë personi mrapa mull e kena shumë thjesht, qëtu e ka do më thënë këtë dorzore, veç e ngrenë të nalt, qështu edhe personi mrapa mundet mull shumë letë. Po veç mu konë nëj person pak ma i vogël se gafi, pak ma i hol, pak ma i shkurt, edhe për mas ratot, mrapa ratot shumë mirë, për qefi. Ani Adem, a duhet me qitë rypin e sigurisë ajo? Unë dame në kom qitë. O, njoni e pas ka qitë. Ma i shpejt se une. Kure ku morë kjerin në fillim, ma pa të bo Ademi, o gaf. Nalu, beho ti senzor që po më bëmë palidhje, lidhe palidhje, ma pa të bo gaf, shumë vibe që kikiri po t'jep, a din se kabru edhe, shtu, qelë, qërë, që kupojmë, që kupojmë.
A da porzit që tu thash qysh begof që tu thash dëshmeja. Paramenu tash me rock, bash tash në video. Rock a e pun andesh e kjeri, ndaj një titull një thumbnail. Një milion virsa, që thumbnailin arutëm. A thash me po thumbnailin një arë. A dhe vetja pun a thash, hajde të pojnë a thumbnailin njerë. A din qa, me lënë që tu me po thumbnailin. Hajde se tel mirë. Që tu pe bojna se fix e ki dilin. Edhe që bëm në? U kry edhe thap nili u kry, vallaj u kry. A, e, ta mam se e nisë me hes që shtu dhe që thap nili, dyve me njena. Edhe që shtu thash, kër e ku marrë kërë, vesh baka, o, gaf shumë vibe dhe thap për tjep ta që kërë kërë, kër pe ki muzikën lëshut, kër pa të këshyri njështë, a, va. Hadi se ikëm ka autostrada, ta këshirim, ta testojm pak. Besoj që s'ka me na takuas një gjagji polic. Se e respektojm shumë, i dojna shumë, pa mas, më po dhe geni. Për video, s'kem qa me po vla, pëdojn njerëzit, pëdojn. Se kështu pa video, kur si jo pëm gosin? Ja, pa video, jo. Pa video, jo. Me video, 2-200. Pa video, 260-300. Varsisht prej teritorit. Po, më varë prej teritorit, a? Qa përshama këtu 50 më vëzit që e na. Qire? Kushe, 43, ja? 45, 25. Qa e ma shumë se 25 s'ka s'po hec. Se është i blokum. Ama ka njerë kemi qef që shtu mja vol. A, shumë. Shumë asfalt i keqbe, kush i ka po këtë asfalt ola. Non stop përshet keri, s'po kapat. A, dhe një me. Nuk është formatic. Do më thonë është veçmet mramtat. Se qëtu e ka butonin mi i mshel gjomat me një pull. A, qëtu e ka dhe butonin për me qel, me mshel kabrian, që qëto butonat, këtë butonin për para e ka frimën mës me talon mrena me t'pengu, etjer, etjer. Hajde shkëm në autostrat. Semi sigurimi, moti semi fajn. Kredite si ka marrë, të portëm keni në gajt. Shpishoni muzika. Që ta ma se qitë? Aj. Që pjerë pa shuti, pa zalës të mnaqi. Smatim nga zajti, që i vërin ka mari. Russian, welcome to Russia, Rush me my friend, me si na ti. Shqipasë, se që mjë të shtu blasë. Edhe me qitë e goti, baca dem. Me po... Goti komle. Me po se qysh po es keri. Për herë parë vë ta kalëzoj ty, tani këta kanë me po në video. Mas pori e qesim sport. E, kër e qesim sport, kjo është i gaqëm me ta pucit gaz dhe i rim pot. Po, shpesojmë që s'kena me pos në gjaqë pëllic rrugës e na merën qafë. Takë sirat me ta marë lejen 3 mujë. Shka bon gafi pa leje. As video për ju së në bon, as për veti së në knoshna, as kër gjojsh. E tjerë, e të jem. Okej. Okay. Prej 6 lejt. Skup! Ja, ski ku qas, nuk elqon rrugën se elqon. Aq, no, qa me bo. S'kem qa bojmë, pe presim. Presim. Ik me! Qëta është vesh pe këqyrim terenin, më s'ka farë polici. Tani ka të thujem të nejt, apet e provojmë, pi zero sa tem. Pak të nalë zë është, po e provojmë, hajt. Try number 2. Qa dem, po him në autostrad, qëta është edhe prej zeros për provojmë. E kena pak të nalë zë, këtu vesh ty pi pak më nalë. Ty pëm? Jo, ja. Qa që tu be nali? Mo pa dhe mos në zetë që ka të shpejt ka. Ne e kena të nalë zë. Normalin të nalë zë i duhet pak ma shumë kjerit me marat shpejtësi, po na për provojmë. A e gati adem, këtu. 3, 2, 1. Kuku. Më shteti. Oho! Qyn, 4 let, 244 hers, 265 hers,
Kjo u konë, do më thonë, dënalëzë. Dënalëzë normal që e mërë më ka dalë. Kjeri ka 265 që ka që hecë, aman dënalëzë. Por me testu të aman që shduhet, do të më konë prej drejt, edhe mund është me një për shambull përsa sekunda, apo kap 0 dhe 100 ose dhe 200. Veturën, kismet, ku me bo down pipe, straight pipe, edhe ku me bo stage 1. Me, do më thonë, i bon do shta një 315 mira. Gjithashtu nuk ju kum të regu që vetura i ka veç 116.000 kalume për momentin. Që? Ka shumë pa kilometra, për kabrio është gjë normale me pas që ka shtë kalume. Se ketë kerë jo gjithë kush e merë për ne kush që ka shumë pare, për shumë si une. Që e vëzit veç verës. Ama une, ku me bo ndryshim se nuk ku me vozit veç verës, po edhe gjatë stinës e dimrit, ku me provu se që shumë me kabrio me vozit edhe dimrit. Tek e fundi, që s'vozit edhe dimrit, ja ka i nonën prap dhe veç to që blej, ama ma tre. Normal. Që, hajtë thash të aprovoj prej 60 km ve norë. Që tek ne adem? Që 60 jena. Veç pak, hajde. Tregova që normal rrugë drejt ndryshe e merë shpejtësin, të nalëzë e merë ndryshe, të poshë dhe mo, veç ka shkon një shpa i dhungës. E qështu, pju tregoj edhe diçka. Njerëzë prej mësyshit, a diçka më ka ndohë, qërë gjomi më ka krisë. Tërë, prej naltit më poshtë, as nuk e di qysh më ka krisë, i denë se kom, veç jo më konë banket, dy ditë se kom prej këmë okerin mas banketit, kur kom dolë jashtë, kur e kom po kerit, ju ka qa gjomi. A prej nxetit, a i ka rana i guri, a shak ka ndonë një sotet i. Ta shdu nevesh ku mja ndru gjomin e shoferit për para, mja 250-300 euro bot. Edhe gjithashtu po du gjatë notës, mja ku mja ngjit ambient lojtin se nuk e ka. Do më thonë dritat mrajnat kerit, ku mja ngjit. Do më thonë ka mu vo shumë bukur, po këto keni mi po kret në video të ardhshme. Atëherë unë e mos më tisha mi u thonë, veshmi ju përshëndet me këtë video, edhe për video special që ma ka bo Shqipdoni, Shqipdon Salia, I shout out to my brother, Shqipdon Salia në YouTube, Ademi Knej, Sombera Domi, Ademi Anej, e kështu me rovë. Falemderit shumë djema, falemderit shumë që kështë ndëruar, djeme vojza, ju dua të gjithve, pa mos, pa dalime, pa kur gjojit, gafi ju donë. Edhe ju falenderoj shumë për çdo sen. Mputh e keni. Mputh. Hajde kaloni mirë, bëni do lloga të mira se keni me pa video shumë më të forta sa që keni pa deri tash. Hajde gjyle. Don't you stop, keep going to the stop.